Ky serial mundsohet nga Sabat fali, sabat în cură, șoaf, une, ai un varzontul lui me burat huj, ei! Bura? Po thu më së hin kuadz, kështu po thua, mërë po më anzon nonën ata Bad News Eagle? Dhe të bishë, rina për fjara, ta ja ma. Sa do të shtin dhun vizës, edhe e mësej kem me bo të me na? Qa e mësej kem me bo? Qa është të minaja? Salta të Tarzanit. Me prek pragun me dorë, me li durt me mjaltë, me gjujt bombona, edhe s'po di qka mo. Oh my God! E me qua të ka. Loqt kom me kjo në tonë, mos i kalzo Lize se du t'ja bëj me fasi, me marë vjeshtë. U kry kjo punë, baba i hështis, u kry kjo punë. Allah i mërë të vjeshtë, o loqt. 30.000 euro! I ti ka përësit që kjo është kjo. Farë burë pa e kam, bëte, o me kjo në tonë. A keni fe dhe burnoja s'ki, a thash mos i kalzo Lizës se du t'ja bëj befasi. Shumë jam shumë, a vete t'harrova, ke, ku harrova, harrova, po harroj, po harroj. M'fali, nuk pjetë cigari jam rena, sa ka tut më rebebën. A mire e qëte, muzika! No, tensione diçka. Ku po hapën do graj po ta mbro. Bashka like. Zemër, hej, a dhe ngrejsh bëvesh pak të rasht, të shtrejna pak të fi. Apo, që nën mujën pa gjëm, nuk bot nami si të rrish një natë dhe te. Po që ebe kjo a shtraj u knaq, u shkraj të fjet, as nuk qonë, hajtë të shtrejna në një tërat fi. Qa ty me të po, ben. O, ni, o, ni. Pleçni e që peshëve të. Po visër, sërë së farë trupi. Si mi pas 20 vjetë. Pelumja të e vëlla. U, me kjenë tonë. Po shtaj në grabë, a dha lafin që i pisot dhe nesë ishtë a falish, sa bajin. A pe janarit e kumë lënë. Që u, me kjenë tonë. Më të kisha dashtë, hiq nuk shatherë, bon gjithë dush, a më pse duhen të kom me këdu të të udhëzoj, u, me kjenë tonë. Po te bon si dush, unë shkohet më rafdisë. E ne, qëlla, rruma vendin, më vazhërë të kush vendin. S
Selam aleikum, abibi! A e ngrojt fare, gjenat? Bravo, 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 bravo. Që e se në unë sa ngrojta? Këto gjahilat, këto bëshin yoga bëshin. Ko e pime vla në gjosh yoga që një fiskultur, ko e një gjibojt? No, iq në kjo të marrë vesh, iq i gjas në tërë. Diku shtive shodjma ka fajt hiljen me disë barkit e në jo hilje mo nuk dirti ataj. Këto nuk kanë asë prajk, asë respekt, asë njëse nuk kanë. Zotë nga shtive. Për neve është ka folë. Tu e një jam. Qysh me dhe ora 4 i mëngjesit të në këtë energji, u që farë njëri më reo kë? Kosi i dhenve zemre jeme, kosi i dhenve. Stop, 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 bërë, hej! Stop, stop! Po s'kemi që t'boj, botaj? Që është ka kohë kismeti, ha, gjithë e bëjsh. Abo këto pinjollat e Prishtinës, këto shërlik, këto këtë këtë qizë më një sotë. O, me, pa, me si duket, me këtë si unë duket, me, hej, sojtë e maj, hundon të teme, fërë të teme, i jënë të këtjasë, i jënë të këtjasë, ha. Po, po, po. Hade, hade po të merë. E di zoti ma ku ta ta knaqë në zemrën që të ha, a to jenë të pjeske. Për pesja kum nisë edhe më tutë, moj? Vala, unë e pëtut në aprej që jo liza me këta. Mëre, mos është kjoj i shërbimeve. Po thua, e zbulojene, besom që kom e zbulu. Selam, habibi! A i rojtë farë, shanak! Qëta është me shkaj fulli me ta? Po, be, po, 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 e së... Qashta, është iqë fjallë nuk ka. Hiqë, po. Mirë më gjesi. Soprano, prejtë një 2 minuta se kom më rëndësi. Po, be, po, këm fulli me Azizin. Po, be, Azizin specialist është e... Po, Golf 4 që është. Aha. Nuk, nuk, gjëte ka, i ka 8.000 km ka përcajme, a be qërësi sikur taze e reja me ka, nuk javu qërësi, 11 vjetë ka konë, në garash ka konë. A ka mundësime në dërprejve shpak? Sho, që ka mundësime dhe të therim bas në di 3 minutave se kom një takim me imë vamullën konë. Hajde, për të mejë. Selam aliqim, soprano, më më thaj se... I e u dhëzau, i e ngroj për sabat. Jo, jo, nuk e qova për atë punë, po më qove ti se ora është 4 i mëngjesit. E se vërtet është. A nuk është pak herët mu qua? Që kjo është vakti kur falit sabaj. Nuk po thëmë për atë sen, po po thëmë që është ka mundësi mu qua njerin 4 të mëngjesit edhe me shashtris komplet një familje. Në gjëmë merë, soprano, gjithë thëmë, se më nuk foli për këtë mua betë. Taj shembul kje qift math, dalësh, këndojsh, opera në për ato skenat matë më dhojën dinjo. A i kje qif? A? I kje qif. Majke Anton, vdes ka qif, të luje kontrstrek. Mërëzon. Pa njajt është është e mëm ka për lafi, me njerë të zi, shku se dishtë të njëse ma shumë se une. Inge, shembul dhe ka qif, ta kje se munoj i na të ureje gjimës në dinjoës. A une, e di shfar qifi ka. Une kom qift, ngrahem sabajnë të fali sabajnë. E në asë kusë jam të i bëhë keqë. Ju do të adini se une jam shpajnë tjeme. Kjo është e para. Ma për një pëse imi meqë, imi mi qesu ndër me dviti, une shëmë të kërkau asë pare, asë qira, asë u thomë ma të kje, asë ma të ka. Do të adini një sentë. Se kjo është shpajnë jeme, e në une, a dal me brek gjata, a dal me brek qkurta, a bërtas në saati di, a në saati 4, a në saati 3, juve s'ka hiqë ju intereson. Që që kjo është e dita. E treta, si mu su pëlqeje, në katin e dit ipim një banjes me qira. Pa pa, me qira ipi. E katërta, si mu su pëlqeje, shkuani ku të doni. A u murën vesht, hajde për të merë se s'kam vakët. Mirë më nxësë, o rëshë, mu pëm preta. Ka përshkojnë? Përshkojnë me marrë abdese të shojmë që apo bëhet, apo vjenë? Shkojnë kjo familje. Ka para me ndo, Antoni!
Antoni me shku mu fal. Antoni! Ku? Edhe e kum dit që kanë me a shpërla të runin, se kë krejt vërbe ju beson, naiv mo, naiv! E po dhe? E po shmoj, shkoj vet me marra pëdes, logarite! Oh, no, no, ja, me. Po, ta shaj na for, nuk na for për dor. E mira, unë që am kalzove, bre. Edhe e kum dit, e kom në hat, i në has unë qëto sene. Sot. Ja, s'muj me flejt, ku me flejt, moj, s'muj me flejt. Qëta jeme? A mi se ta hapa dhe më shma një gotoj. Në të shlau ca u cënë. Më sflej, edhe fëllin a i sen. Fëllin le të mësot me zonin tënë. Edhe në gjeshma të shketë konë, dhe shumë është kam dhe më be. Gjeshma. Na ishte njëherë, Didier Drogba. Me lutar futbolin. Gjeshma more ma shumë të rrëse pak se s'peni heq. Po nuk muni be se qa që kom të ka, se gjithë notën pa gjumjëm. Hapu, a? Hapu. 9 muj ishtë atë zonë, 9 muj ishtë atë zonë edhe nuk jo manku heq. Do me thonë, zonis mu ka një, gojnë se kom qelë. Ti një natë... E, me pas pa mund saj, në qëtë shtatë zonin dhe ta kësha hekë. Po nuk mund të unë e tjesë shtatë zonë. Shusë për fërë që në qikë? Në gjohën dhe dalë në koridor dhe a fejti pak gjumit se nuk mundi. Gjithë natë një. Veç, gabo, delë. E. Po gabo në po delë. E, berë e në zonin mu të ta naj Qashtë të bredut më kohën burë? Në përtit! Êshtë fort. Mirë më në gjestë, djali jem. Mirë më në gjestë, momi jem. Se sasëm këtë thonë mirë më në gjestë. A ki flejtë? Me dura, mirë në gjest. Mam, mirë në gjest, kom flejt si kinj, që mos me thonë king. Mira, a ta bërë mami një kafe? Po qa ki i bërë mam, bo ma, hajtë bërë. Dishka si mu që më kratë, jata, shmajta, që shështë e? 30 lukë shqera, po si zakonisht. Ta shpesionor ta dhe 2-15 pëfi. Dhondri po flenë në koridor. Qysh bre njeri flenë koridor? Oh my god! Zot! Qëfar njerës? Mirë më njësi. E që që tu të prita, se ti kështë thonë që të mirë më njësë, si kështë hi që aty, hymja jote i shkonë spektakolare, animishto në gjyra që më gërru, po spektakolare, po hini me do dhondri, me do koridora, me do zdia zvetë, o Allah, ma prishe trunin, qërë gruje e Selverit, mas pari, unë WhatsApp ja që një puthje me sabat. I shkanë, Selverit. Ta një dikur vonë dikur, i thëtë mirë më njës, ma që të kryu në ato punë tjera. Ama gruja e Selverit nuk është soprano. Po, veç gruja e Selverit ta qëtë pitën si të pitë të gjiptit. Po, shumë e vërtet. Pitja është për vende rurale zemër. Në ma! Mosu përlani, bre. Mosu përlani si fmit. A po dojmë pite? Ta qëtë mami pitën. Oj, mam, po ku mësove ti me bo pite, po ti s'din me bo pite. E blej, djallia, me blej faqet një Instagram plot. Aha, e masi e blejmi dy të mira, pra. Mirë, veç farë ti, që ka po donë, unë krejt, bre, ti baj krejt. E qëfarë, mami. Një gamë, kështë e njësë mu falëa? Po e këm falë sabahin sëtë me ne gjinë një nashkri. Edhe...
Edhe shumë, shumë mirë, shumë letë, edhe për fillim, një e gjimë thanë nuk ki nevoj këto fjallë të mi ditë. Aju falë ke kryke, ke të nevesh, bëjsha, qka bëjke aju? Po, po, ama ti nuk je i vogël. Kur kush nuk mundet të mashtru. Jo, mamë veç valojnë me këshyrë edhe me këshyrë drejtën kështu hëllë hëllë këtë babën e haqjiz me këshyrë so dashamirin e so shukun e so njëri pe thira tonë tret sabahit pe thirin veç mjani zonin a musëm thirin as tret ditës me më vetë nëjësën kështu me rëndësi dëshka ka këtu? Këtu në artë e kanë rethi në madhë, djali 4-5 këshyri kanë që i qojnë i qesin Mikulot Lopë. 4 kushëri tjeri kanë që shkojnë mi këthy lopë prej ora. Edhe, bile i kanë edhe 40-50 mesa e njipa, që mrena vitit rritën për 5 vjetë më shumë. Shtu rritën ta. Edhe, një gomë rritjali jam, na vetë, vetë jemi shkollu, vetë kemi bëtë doktoratur, vetë, krejtë vetë. Bile asë një nuk e kemi pasë kur, bre, kur në rreth, nuk e kemi pasë një katonarë, me në gjitë dorën. Po krejt, bre, krejt i kemi bo vetë. Po, edhe një sen, mos haro, e takova dje këtë këshikën këtu që i kemi për bal, edhe më tha, a din që kjo, babaj, haqjis, gjdo dhe të i thonë, që shje këshike, a je mirë, me demek po interesona, a knina të ja sil tipi. Po, po, ku metaj, ku shkoj? Shkoj mi a gjetë Lizës një dado. Që që fa njëri i mirë është? Shkoj mi a gjithë qikës një dado të i posë të tri gëra në këtë shpi. Mos ma me unë i për të kësë në isëm. Alla, ne nuk e kom moshën me këqyrë fëmi. Më vjen keq, po une nuk muj konturat e trupit me i prish. Me kompas që i ki. Gro, u që qika. Edhe të një venet le të shkrijet në shtratë se u liru u shtratin. Qështë je, bab? Elhamdurillah, mirë. Qështë kë flakëtë? Une, mira, beni, ashtu, ashtu. Apo ma bëvre një kofë, se dishka shumë rëzit që më jam, zdi që akon, po... Me një herë e vlatë, se qështu ku ka akon kismet. Hajde, urdhani, urdhani. A është mirë? Subhano, Abdrahim. Ja. Subhano, gjithë të bo këta? O, jam të fjetë be se s'kom fjetë gjithë në atëm se këmë rrujtë cavëca. O, ajo ku është? Liza fjesë, ajo s'kënda jo. Ajo finë të e të reshta. Gjënarë, da gjënarë është. Shkoni në salon. Ku është saloni? Në të meshtë. Ema, më vjenë mirë paka shumë. Ja, beni, e një mund që shumë të njësë. O, taj, taj, a je gjelim be, nuk je gjelim? Jam be? Si be jam be, faro be ke pun be, familja jon ka pat burat mëdhi be, o, te burat mëdhi, gje ka i vërtet, dinjon, kësho e ka i vërtet, e, a je në regull taj, nuk? A jo fin, të reshe ja ku kera, më patos kera këta, ha? Pe gjina be, aji baba, në je dan të fine. Si be na jo, o, taj, taj si me skoni jemi. Më pa, do të adish një sjenë, se taj i ke nga trao, pa ke sapet i ke nga trao, ha? Qo atë i konë? Daj da kapish vendin tonë të mbash në qka që mshele. Një, e para, me namazin i e kërkun të kote fundit. Plus cotës ke bërë. Plus lën udhëve që shotë finish. Ta është ajne veç të kam betë rakia e ne puna jo të usës. A s'ka gjopi taj. Ta di ishkët. Nuk u di se ke marrë vjeshtë. Hajde për të merë. E, me në gjafë mija babë gjyshe, qështo, kur njetë nuk kom përë. Hej, kush e kanë gjitë që ato lira në fëtë? Pavaroti, kjo katonarë. Dhe janë të kallën bre për dukatë. Oh my God, kape mëre, heqë jam mëre, heqë, këti, që, ma shpejt, heqë jam mëre, si janë normalë. Ah, me preparatorin!
e prek altonin, ha? Deshët që a vidh një altonin, që unë një një me gjeni, ju i një lugate, i një ketini. Kapi, mërë, hiq janë atë vizë deshtë mja hek prej pytit, se është mja vizë dujafshe. Oj, te, soprano, ajo i ka rrëndët për të baj alton. E, di që ku i mbesë është ajo. Ajo është mbesë e në gjdet muzmedini smet kjamilit. Nuk vetëm alton, nuk vetëm ari që i thoni ju. Ajo këtë diamante dhe kësë u dhe në shtro me këtë hecë. Mërë njështë. E këtë do të adini, një, e para. E dita, ju gjinok boni, për juve gjinok pretet. Ju mund boni në asoj lërë koftë, asoj se hiri gjithar. Hajde, dili për jashtë, dili për jashtë, për jashtë. U, zëtë, zëtë. Hajdu, këtë një, hajde. Për jashtë. Ftera ju i dërej, këta me calë. Hajde. U, Luçka. U, Luçka Haxhizbe, që loa si ka. U, që loa si ka faqet, Luçka Haxhizbe. U, si gura bibi i ka. Këni be kofta era në të komët, jo, në kishtë të komët. Që prema që të këndikonu? Sare nga tronë, taj, ka e morë. Sa tjese, Haxhia gjallë, o, Luçka vogël, taj asë një gajle nuk dhe kesh. Luçka jem, ha? Këtë mu më gjanë, ha? Këtë ta kaput krajë. Jënë të pëqasë. Unë kom eksperiencë 12 vjeqarën për kujdesin e fmive. E sido mos të fmi të posalindur. I du fmi të shonë. Unona me bo punën si për fmi të amel. Normal, nuk rasot, po... Më falj. Sa vjeti ki? 37. Po do kështë si gjizet. Kali mama, e kina në gjene. Krejt familja jam do kënë tri. Edhe ty po do kësh keqë. Falë njërë se na e kemë në gjinë kështu. Po kur gjo pampo ka bazinin këpoqe? Po do nga gjithë? Ka të zënë. Me kemë tonë koncentraube pak, bënu serios lutet. E, po du me thonë që jam shumë me lumëtër që kom e kam pjesë e familjes. Edhe kina me rritë një fëmijë bashkë. Samir, kushtë prunit ju këto? Jean-Claude Van Damme për gjepqishti të tovës. Okej. Cile ashtë mami? Une. Më vjen mirë. Falin dire. Fal. Se pas në adhe një pytje. Ta është spedi une. Ti kujdesesh për bebin shpitane, bjen bebin këtu. Gjdo dit lindja, bjen gjdo vikenda, apo flen këtu të na. Qështë me përgjigjët vajza? Une rri këto. Ne i gjim ka thonë që duna me flajt këto. Normal, se duhet mu kujdes edhe natën për bebin. Po nuk kiku me flajt që ka jeme. Ka, i qëta mu së mërzit. Shpaja jem është ajo. Kjo dhe fjene të dhoma Elizës dhe fjene, a ki të rakë jem dhe fjene me ju dhe jem. Vesh pak, të rakë me flejt me dy gjyshet, a? A ishtë njeri ndershëm, a s'ka ata, i batë jam, s'aglam jam. S'ka. Po, unë si të bëj, si të afke i shpajnë në më njerë më zi gjumi. Kjo së në gjinë nuk jam, nuk ka dhe një vëzik. Sni jo të gjollë. Vetë që kom një problem. Kisha dësht mja u kalëzu ma herët që më smyra kris ma vonë. Më falë, a prej katunit një tja? Që una jarëm shpesh. Domë nuk bëj, që una dalë këthina. Këthina, vo, që është të rëmë, që una jarëm shumë shpesh, që una dalë këthina, që është të... Kushe di më në kumë, në që të puna në e rësime. Pim kapën në badaft. Shumë panike që kjo. Unë pëllqenë shumë humorit. Fani e më në cishtu me humor, jam kur gjo pan po të këcy dalën dyshën badaft. Hajde po një për herë, cacës e në... Dini sa e ka rogën? 214.915 denarë. Sa? Dhe me thoni, vajnë me paret e Kosovës, vajnë e vëfërsishtë 3.469 euro, që ta i vajnë. Sa? Ju për qaqpore,
Për qa qëpore e këshyri dhe? E këshyri si më kuna jemi? Nese, jam jo, për këshyri si e jemi? Nop, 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 ta jemi bre të nashë haqis, ta e nuk guzuan asni si të të bere baj kraje. Të dhe që të knoq. Veç pak, më falj, po bebën mu i me këshyri dhe une, unë jem gjyshja bebës edhe bashk mund të akon me këshyri bebën. Jo, bebën për këshyri ka kjo. A di që bon? A po ma leni mu për këshyri une? Shumë vjen të merë, a? Kurve punët të parë, a? A muj me pa bebin? Po, po unë të tregoj bebin me njëherë. E atë, me mua të bebin. Që, kini, tja kalëzim bebin. Hajde, tja kalëzim bebin. Hajde, po, va. Krejtë si ti, koka. Faleminderit, qëmë. Doa jënë të fqasë, a? I parameno. Dyjovi, ko, edhe është në gjendje me mjoftë. E... Mundëm pëse, ko, kështu... Ajo, komo, është gishti komës. Këni e koftelën, se me tëjë si haqia nga të rokë. Qëtë e koftelën, këni? Aaaa... Po, anë i bimë. Fkeja, be, kështu. Qysh mërë e mënët njëri me flajnë koridor? Zot! Oh my God! Vesh... Mirë mëngjesi! E, që vesh t'ishtë e thonë, mirë mëngjes! Në fillim! Unë kom eksperiencë 12 vjeqarën për kujtesin e fëmijëve. Unë... Ky serial mundësohet nga...